Jemi përsëri në studio. Gerda, thej që nga burime tuaja të Albanian Post ju keni... Ne kemi par draftin. Draftin. Do me thonë, atë draft për cilin Albin Kurti thot që nuk... Do me thonë, Gerda nuk e ka po, po e ka draftin. Jo, e kam. E kam par. Po atë po thot, duke ka par, po e ka. Po, bravo. Jo vetëm e ka par. E kam, po e ka. Jo, se e tha me hile, bravo. Jo, nuk e ka me hile. A unë vetëm e kam par, nuk e ka. Ja. Unë kam parë në laptopin e një diplomati, por nuk ma dha. Jo, unë e kemi parë. Dhe duke e parë, ja, atëre po ju them disa gjëra e di që do marë pa ko, po ndosha... Që ka po shumë popullor, si shduke dhe pasan pa dhe unë që se kam parë. Është drafti që ka propozuar Rama me një kosmetik, me një zbukurim. Drafti që ka propozuar Rama? Ky është drafti që ka propozuar Rama. Dhe ka një kosmetik, do me thonë thelbi është ky. Është një draft që adreson të gjitham... Drafti që i shvëm për para dhe është pranuar nga Albin Kurti, është drafti i famshëm që Zoti Rama tha e bërë me ekspertët më të mirë dhe e nisëm në Bruxelles. Ka disa ndryshimet vogla. Pa i pjetur palet. Po, janë bërë disa ndryshimet vogla ti drafti, sepse ky draft që është paraqitur dje, ju kini draftin që kanë paraqitur Europianët apo draftin që ka paraqitur Rama më herët? Jo, Europianët. Ato i të djeshmin. Jo, i kemi të djeshmin. Kush e ka thënë që është drafti Ramës? Po e thëmë, se unë digjova tjetër që është ai drafti i bërë nga Gjermanët. Jo, nuk është drafti nga Gjermanët, është i ngjashëm me draftin. Në rregull, atëherë, unë po them versionin tim, pastaj le të vazhdojmë. Është drafti i paraqitur nga Rama me pak zbukurime, zvoglime, zmadhime, gjëra të vogla, ka psuar në atë.